Mirë, Viola, unë doja të kaloj pak tash tek ajo me të cilën e nisëm, pra problemet e artit, të teatrit. Aty tek ai podiumi i protestës është folur për shumë problematika, për shëndetësinë, patjetër për ekonominë, se ajo është kryesorja, për migrimin, për politikën që i përmbledh të gjitha, i vë kapakun të gjithave. Por nuk kam dëgjuar të flitet për artin, për problemin e artit në Shqipëri. Nëse ti do flisje atje, çfarë do thoje për artin? Po, nuk do flisje, po them vetëm 1 apo 2 minuta se s'është koha, se aty janë shumë folës edhe nuk të del koha të flasësh shumë gjatë. Por nëse do kishe mundësi ti shtroje strukturalisht këto probleme të artit, të teatrit, të dramaturgjisë, të kinematografisë në Shqipëri, cilat do të ishin ato? Çfarë do të thoje? Siç e thash edhe më përpara, tash po e zgjeroj çik. Shqyqyr që si jemi në protest. Se ndo bërtasim, më? Jo, se nuk e përmbledh dot, okay. Sepse ka shumë probleme. Ka shumë probleme, prandaj. Do më bëra një artikull para 2-3 javësh, cilin e botova, dhe këto janë problematikat, janë buxhetet shumë të ulta, është një ligj që nuk e favorizon fare krijimin teatror, është mungesa e infrastrukturës teatrore. Ne nuk kemi salla, dhe këtu nuk po flas për godinën e prishur të teatrit kombëtar që nuk po bëhet, që duhet ishte bërë për 2 vjet, siç u tha. Po vajtën 6 vite dhe vajtën 6 vite dhe është e tmerrshme kjo pjesë. Dhe për vullnetin politik. Tek vullneti politik ka edhe një çik pjesën e komunitetit artistik, e cila nuk ka qenë agresive saq duhet. Megjithatë mund ta them me plot gojën që arti është lënë në arrest totale dhe jo pa qëllim gjatë gjithë këtyre viteve. Një popull pak i ndriçuar është një popull shumë kollaj i manipulueshëm, menaxhueshëm. Pra është lënë në arrest të qëllimshme. Për mendimin tim, po. Është një kamban cilës unë i kam rënë që në vitet 2000, domethënë mbasi kam dalë nga akademia, qoftë me artikuj, qoftë në për mbledhjet të artistëve, e kudo gjerte kafet. Errësira. Po pse mendon këta që kanë dashur ta lënë, kushdo qofshin ata në 36 vite, apo ndoshta më shumë çerënceja, kaq shumë mendojnë që ta lënë artin qëllimisht të pazhvilluar? Kaq të thellë janë në malinitetin e tyre? Kur e thua kështu, duket domosdoshmë si e pabesueshme. Se për ta thënë në mënyrë ta divulgojmë, po themi. Ne mendojmë që këta duan të vjedhin në burr, nuk është se kanë një mendim të thellë këta që të bëjnë keq me ndonjë qëllim të thellë. Këta duan të vjedhin thjesht edhe hajde aty bieri. Kaq. Po ti thua që jo, e kanë bërë qëllimisht, thua. Domthon e thën kështu siç po e them unë, domthon mund duket e pabesueshme. Por nuk është që ka ardhur një qeveri dhe ka bërë diçka dhe ka ardhur një tjetër e ka hequr atë gjë dhe pastaj kur ka ardhur një tjetër, kaq pak qeveri sa që kemi pasur. Të gjitha qeveritë që kanë ardhur e kanë ulur prodhimin e spektaklit teatror apo edhe të filmave. Pastaj pjesa e muzikës ka shkuar drejt tallavas. Gjë që mua më lë të mendoj mund të jetë edhe ashtu, që këta duan të vjedhin, po unë nuk merrem dot me atë pjesë, sepse unë nuk di gjë. E kuptoj. Po themi, pa shkaq që perceptimi publik, po edhe imi gjithashtu është që është bërë nami. Apo jo. Sepse vetëm vjet një financiere të nivelit të dytë apo dorës së tretë gjetën 500.000 euro. Domethënë mua imagjino se çfarë në tubat dhe perceptimi im është po, këtu vidhet. Megjithatë nuk po merrem me këtë pjesë, po merrem me pjesën e artit. Mendoj që është lënë Kastile në arrest. Mund të jetë edhe banale që s'e kanë çarë kokën fare. Po fakti që s'e kanë çarë kokën dhe s'po e çajnë kokën fare për artin, për të bërë diçka për artin. Në teatrin kombëtar janë rrit rrokat, marrin rrokat mira, po ashtu edhe në teatrin kombëtar të operës dhe baletit. Këto gjëra janë bërë.
por a është menduar ndonjëherë për teatrin jashtë institucioneve? Çfarë bëhet me teatrët private? Ti nuk ke një ligj që e favorizon teatrin privat. Domthon ti je i detyruar të shkosh tek drejtoria e teatrit kombëtar dhe të paraqesësh projektin atë një herë në 2-3 vjet, në raste më të mirë flasë, apo 4 vjet. Domethën me këta krijues të teatrit, çfarë po bën? Si mund të jetojnë këta njerëz? Dhe këtu nuk po flas domthon që të na japi punë, domthon janë ca të pa punë. Po është një armat e tërë që mund të flasë, mund të ndriçoj njerëz. E thash pak më përpara, në Librazh nuk ka teatre, nuk ka prodhime teatrore. Në Tropoj, Skrapar, në Lushnjë nuk ka, që është qytet shumë i madh. Në Peshkopi, edhe shumë rreth në Berat, që është qytet i vjetër. Dhe jo vetëm për teatr, po unë vëret paktën nga sa kam pop. Është katastrofë. Ata njerëz janë të etur për jetë kulturore. Absolutisht. Dhe edhe koncerti më minimal që mund të organizohet, i ke njerëzit në shesh sepse me zor presin një mundësi të tillë të shijojnë paketë kulturore, të përjetojnë pak nga ajo që të paktën deri më tani në Shqipëri ka privilegjin ta ketë vetëm kryeqyteti. Dhe kryeqyteti e ka me pikatore, domethënë kur them 3 teatro në 800.000 banor, apo jo, është Tirana sot, është katastrofike. Në Londër, në të njëjtën Londra sigurisht është qytet shumë i madh, domethënë hapen në të njëjtin orar, në ora 8 po themi të darkës, hapen 400 teatro. 400 teatro. Domethënë nga ai me 30 vende. Po, i vogël. Është i vogël. Po bëhet edhe në Tiranë. Jepë mundësinë që të bëhet, mos unë s'po them që ta bëj shteti. Po ti nëse një sipërmarrës të teatrit ma fut si biznes të madh, ti e ke shkatruar sepse teatri nuk është fitim prurës. Ktu e tham, nuk ka treg jo për teatr, pas për film. Nuk funksionon si biznes teatri. Ti duhet i krijosh lehtësirat. Për këtë gjë nuk ka menduar njeri Gjerm sot se si ky muzikanti, ky regjizori, ky aktori ta ushtrojnë profesionin e tyre, ta komercializojnë, ta monetizojnë këtë profesion në të mirë të publikut. Jo që ti mbajmë me punë neve këta. Erionin që të ketë i cop rock, Erioni kështu. Arrin në një pikë artisti kur nuk ka përfitim financiar që e humbet pasionin. Pasioni është pasion, nuk ka të bëjë me vlerën monetare. Puna është po nëse për shembull ti e gjen veten në vështirësi për të shlyer faturat bazike, po nuk humbet pasioni, ti mund të ja. Okej. Është diçka që ti mund ta transformosh, ti mund të bësh një profesion tjetër. Sepse se sjell bisedën tek ajo që ndodh sot me të rinj. Pra mund të përfundojnë në Akademinë e Arteve, e provojnë për pak kohë, pastaj thonë po s'më jep buk, nuk më jep buk. Dakor, po dhe unë nuk i paguaj dot faturat me pasion, kështu që më mirë po e lë dhe ta fshej aty ta mbyll diku në sertarin e zemrës këtë pasionin për artin që dua. Po domethënë e ka mbyllur diku, nuk është se e ka humbur. Po ai është një artist i humbur në atë pikë besoj. Po ke pafund artist të humbur. Dhe që dalim tek protesta për punën e artit që aty s'flet. Ajo që unë mendoj, kam parë shumë diskutant atje që thonë të vinë aktorët, të flasin aktorët. Unë atje e them me përgjithësi këtë gjë, kam takuar regjizor, kam takuar aktor, producent, kam takuar muzikant, piktor, atje, që janë të gjithë shumë të talentuar, po që nuk e gjejnë veten. Por asnjë prej këtyre nuk është i njohur, siç kanë qenë aktorët e njohur, sepse tu do të kalojmë një temë tjetër pastaj për te artit, që përveç artit këtu janë luftuar në mënyrë të fuqishme elitat e një vendi. Dhe nuk po flas vetëm për artistët, për regjizorët e teatrit apo aktorët. Ne nuk njohim mjek, nuk njohim inxhinier të shquar, e drejt, arkitekt. E drejt. Në vitet 90 ishin me emra, një e filani. Ne nuk kemi më shkrimtar dhe jam shumë i ngarkuar kur
kur e them këtë gjë. Prandaj të pyeta. Ne nuk njohim shkrimtar sot. Si ka mundësi vendin që ka nxjerr Lazgush Poradecin, Migjenin, Ismail Kataren, Fishtën. Si ka mundësi nuk pas ka talente të reja që dalin? Të fundit kanë qenë Ervina Tipi, Moza Ahmetin në vitet 90. Nuk ka më, patjetër që ka, por nuk i njeh njeri, sepse sot është koha e komerciales, është koha e vipave të rrem, dhe këtyre po i jep shteti, po i jep shumë prioritet. Po ashtu edhe mediat, po me sa duket mediat pas kanë qenë shumë të lidhura me pushtetin dhe e gjithë kjo kadencë artistike dhe elitave për mua është e qëllimt. Erion ti thej që Kosova financon shumë më tepër. Po, në teatrin, film. Kinematografin. Po. Maqedonia e Veriut financon. Po. Dhe Kosova është shtet shqiptarësh, nuk është shtet suedezësh. Apo jo. Po. Ka financime goxha më të kënaqshme se nuk po themi që Bënare, sa Kroacia ndoshta, nuk e besoj se ka, por ka buxhete më të larta. Të paktën qendra e filmit, po ashtu edhe teatri, ka buxhete më të larta. Bilës një mikesha ime, aktore në Kosovë, tha që teatrët private tash po dalin më mirë se këta që punojnë në shtet. Dhe kjo është gjë shumë e madhe. A kupton? Dhe kjo tregon që dhe mund të funksionojë. Kjo gjë mund të funksionojë. Po kjo ka funksionuar në vitet 2000. Po. Në vitet 98-2000, këtu ka pas 3 teatro privat që ishin shumë të suksesshme. Ka qenë Publimedia, Princi i Vogël dhe Oaz. Ka qenë të treja, mbase se keni një gjuhë kurrë, kupto, pa kanë qenë jashtë masë të suksesshme. Jepte Ministria e Kulturës jepte financime për to, por pastaj u mbyll, nuk jepte më, nuk e di, ishte i rubinet që njëri e hapi, tjetri e mbylli, domethënë, nuk kishte një ligj, sepse domethënë dalim pasaj te ligji është bisedë shumë e gjatë. Dhe ligji është bërë në 2010 pasaj dhe nuk e favorizon fare këtë gjë. Ligji është kap çat kapësh. Domethënë merr një projekt aty, merr ato lekët, futin në xhep, ço ato faturat atje. Po jo që ti të krijosh një produkt teatror që ti shërbej publikut. Jo. Kjo është bërë domethënë morën dhe këta ca lek. Dhe filmat e Kosovës shkojnë në festivale, siç ishte rasti i filmit të këtij viti. Po, patjetër. Domethënë kjo nuk ka të bëjë vetëm me financimet pastaj. Është gjithë mjedisi, gjithë ekosistemi. Mjedisi sigurisht është edhe hapja e mendjes, kosovarët kanë qenë më të hapur me perëndimin. Duket që sikur 36 vjet, por nuk janë dhe aq shumë, neve na kanë ndryth shumë komunizmi. Patjetër është edhe buxhetet e gjitha, po të kishim buxhete më të mëdha, do prodhojë më shumë, do kishim filma më shumë cilësor, po. Patjetër. Por në kohë jemi për të ndryshuar gjërat edhe për të sjellur një frymë më optimiste për kinematografinë edhe për artin në tërësi në Shqipëri. Përpara se të shkojmë te hapësira e radhës muzikore, ty që rasme nga një bono. Ajë të ëmbëlsojmë pak tani. Tani gjithmonë pyetet miku në shtëpi, kështu që Erion do një shije kështu që e kemi me rak, kemi disa, kemi me qershi. Kam përshtypjen kjo duhet jetë me lajthi. Me lajthi. Jo. Që është kjo? Qumë është edhe çokoladë dhe të tjetrën që është me lule shtrydhe. Cilën nga këto? Me fruta, lule shtrydhe. Lule shtrydhe, perfekt. Egon? Ma jep atë me çokoladë. Këto? Me çokoladë, jo me lejthi. Po është edhe me çokoladë dhe me qumë është. Të bëftë mirë Egon, ndërkohë që ju shijoni hapësirën muzikore. Dhe rikthehemi pastaj për të vijuar pjesën e tretë.